Shenjat e zodiakut, më besnik nga të gjithë. Le të shohim së bashku cilat janë shenjat e horoskopit që kanë besnikëri më të madhe në jetë dhe ndoshta në këtë renditje është edhe partnerja apo partneri ynë. Sot duam t'ju tregojmë se cilat janë shenjat më besnike për sa i përket jetës private dhe jo vetëm. Ndaj të mos ndalemi shumë dhe të shohim se cilat janë ato. Jeni kurioz? Dashi. Le të fillojmë nga i pari, pra dashi, i cili gjithmonë ecën drejt për atë që mendon se është e drejtë dhe gjithashtu arrin të ketë besimin e të afërmve, si në punë ashtu edhe në atë personal. Ai pothuajse gjithmonë i merr gjërat shumë seriozisht dhe ndoshta duhet të filloj të jetoj diçka lehtë dhe ta lër veten të rëmbehet, por për ditë të lindur në këtë shenjë. E vërteta dhe besimi janë vlera jashtëzakonisht të rëndësishme që absolutisht nuk mund të diskutohen. Me pak fjalë, nëse keni të bë një me një person të kësaj shenje, jeni të sigurt se ai është gjithmonë absolutisht besnik dhe mund t'i besoni pa problem nëse ju thotë diçka. Demi. Le të kalojmë në shenjën tjetër, atë të demit, i cili shpesh është shumë i qetë dhe i relaksuar në jetën e tij, por ka një ndjeshmëri të pabesueshme, sidomos me miqt apo me partnerin. Ai është një person shumë i sinqert edhe nëse ka probleme, demi gjithmonë do të shprehet dhe thotë gjithçka, edhe me çmimin e të qenit i pakëndshëm. Ai gjithmonë arrin të rregulloj gjithçka në një kohë shumë të shkurtër dhe ne mund t'i besojmë atij ose asaj edhe me sy mbyllur, është vërtet një privilegj të kalos. Hëdit me ata të kësaj shenje. Shigjetari. Shenja e fundit, por jo më pak altruiste, është ajo e shigjetarit, i cili arrin t'u jap besim njerëzve që e rrethojnë, si në punë ashtu edhe personalisht, duke dhënë shpeshherë këshilla të veçanta, por qëllimi i tij është vetëm të ndihmojë ata që ka përballë. Kur ka një problem apo sheh diçka të gabuar ashtu siç mendon se është e drejtë, nuk e ka problem ta thotë dhe në rast se e gjen zgjidhjen me tjetrin, me pak fjalë, një mik i jashtëzakonshëm dhe e njëjta gjë vlen edhe në dashuri.